Ka metode shumë të mira, ndoshta jo për 3 ditë, realisht do detokset që janë kështu për 2 ditë, për 3 ditë, jo të gjithë njerëzit i mirëpresin dhe mund të jetë si një lloj bombe për organizmin, por edhe përpara se të bësh detoksin duhet një lloj paraprgatitje, Po, Flavio. ti thua trupit Për çfarë do shembull, ndodhi? këto 2-3 ditë, për shembull, mos të konsumojmë asnjë ushqim me përmbajtje shtazore, sepse të gjitha ushqimet që kanë përmbajtje shtazore i marrin më shumë kohë aparati tretës për t'u tretur dhe ngarkojnë më shumë mëlçin, ngarkojnë më shumë stomakun, organet të cilat ne i kemi ngarkuar jashtëzakonisht shumë këto ditë. Kështu që për një 2-3 ditë vetëm të jemi tek suprat, jemi tek smoothie, jemi tek lëngjet e frutave, gjithmonë mëngjesi të fillohet me një gotë me ujë të nxehtë me limon ose me një gotë të Selinos, ata që kanë mundësi që ta përdorin Selinon, është një ndër ushqimet më të studiuara kohët e fundit edhe ka efekt detoksit të jashtëzakonshëm. Pastaj, pasi të përgatitet trupi, fillojmë vetëm një ndër më të thjeshtat që ka një kosto shumë të ulët, ujë dhe mollë gjithë ditën. Ujë dhe mollë gjithë Sa ditën. më thjeshtë se kaq? Po, ujë dhe mollë gjithë ditën, sa më shumë që të kenë mundësi, ndoshta një dy ditë do të ishte në rregull, theksoj që njerëzit mund të përjetojnë edhe dhimbje të kokës gjatë kësaj kohe që mbajnë këtë detoksin dhe kjo është një shenjë që tregon që toksinat janë duke dalë nga Po organizmi jonë. deli Kështu keqja që nga kjo shpirti.